Krye Ministri Edi Rama nga Praga përsëriti edhe njëherë qëndrimin se Shqipëria do të mbetet një mbështetëse e palëkundur për Ukrainën. Në ditën e dytë të forumit GlobSec 2024, kreu i qeverisë teksa ishte i ftuar në panelin e diskutimit e ardhmja e Europës, çfarë na pret, pjesë të cilit ishte edhe kryeministria e Danimarkës Mette Frederiksen, si dhe presidenti i Finlandës Alexander Stubb, nënvizoi se Shqipëria do të mbetet një vend pro-bashkimit evropian dhe se nuk do të ndikohet nga Rusia, ndërsa solli si shembull marrëdhënie diplomatike mes Tiranës dhe Moskës. When it comes to Albania, jemi vetmi vend në Europë që prej vitit 1990 që nuk ka pasur asnjë vizitë as nga autoritetet e larta tona në Moskë, apo nga autoritetet e larta të Moskës te ne. Për ta përmbyllur, më duhet të them që solidariteti ynë me Ukrainën është gjëja më e natyrshme, sepse është e paimagjinueshme që në botën tonë, në Europën tonë, në shekullin e 21, çfarëdo marrëveshje, çfarëdo mënyrë ndryshme të kuptuarit të fqinjësisë, nuk mund të zgjidhet duke dërguar një ushtri. Kjo është rësisht e papërfytyrueshme. Por pavarësisht këtij qëndrimi, Rama përsëriti nevojën urgjente për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ndërsa ngriti shqetësimin se rajoni rrezikon të influencohet nga Rusia. Ne do të jemi me BE edhe kur BE të zhduket, do të ftojmë të gjithë që ta rinisin nga Shqipëria dhe të rindërtojnë një bashkim tjetër evropian. Çfarë dua të them është që jemi besnik, jo vetëm kaq, por nuk ka shans që aktorë të tjerë si Rusia të na ndryshojnë mendjen, por nuk është e njëjta gjë në rajon. Rajoni është një hapësir ku Rusia ka shumë influencë dhe përpara se sa të jetë shumë vonë, duhet që disa gjëra t'i bëjmë ndryshe. Dhe më duhet të them se ka disa gjëra që kanë nisur të bëhen ndryshe duke nisur nga plani i rritjes, i cili është diçka e re në historinë e integrimit, sepse për vendet që nuk janë anëtare u jepet shansë të nisin të integrohen në tregun e përbashkët, të nisin të integrohen në pjesë të tjera në të gjithë organizmin neurotik të Europës. Kjo është shumë e mirë. Kreu i qeverisë u ndal edhe tek marrëveshja e migrantëve me Italinë, ku vëri përsëriti qëndrimin se Shqipëria është një vend evropian e për këtë arsye po sillet si pjesë e familjes së përbashkët evropiane.